U rikthyem në studio për bisedën në studio, siç e tham në fillim të këtij emisioni, mysafiri sotëm është shumë special. Është njëri ndër katër personat më të fuqishëm në Kosovë. Bëhet fjalë për Shkëlzen Sylaj nga Suharreka, i cili po sfidon veten me pesha të rënda. Shkëlzen, mirë se erdhe, kënaqësi që të kemi sonte në studio. Faleminderit. Shkëlzen, pikë parë po duhem të di cila është një ditë, si është një ditë e Shkëlzenit. Një ditë jam e normale, është po thuja si e çdo sportisti, mirë me përgatitjen e ushqimit që më duhet për shujtat gjatë ditës. Dhe me qënë se vinë nga një fshati Suarekës, Slavuzhan, aty gjej vendin dhe kam shtigjet e vrapimit, ku merëm me ushtrimet kardio. Dhe kalimin i kohës, në mërami e kam orarët e fitnessit, po zakonisht na kemi bisedu që unë merëm me sportin e strongut dhe në fitnesset tona strongu, dhe në Kosovë normal mujmi me thonë që strongu unë shumë pak i njoftën, po fitnesset tona nuk kanë peshe adekuate për strong, po sa do kodo mujmi me demonstru një piesë të mirë dhe aty, po merëm dhe me peshe tjera primitive gjatë ditve tjera që kemi pauzat e fitnesset, merëm me pjesët e strongut me peshe primitive që kemi si kjerët e këto gjona tjera. Shkëlzen, po du më ndohet pak edhe të këpjesa ushimit se e ceke që kujdes është për shutat. Mëngjesi, Shkëlzenit? Mëngjesi, tashtë muj me thonë që zakonisht vezët kanë protein ma shumë, tashtë në varët edhe prej mësis tyne, po deri në 5 gram protein du të mi pas, njo? Mishi është ushimi jam i preferun, se një strogmanit ma shumë mishi mundet si kalorit, si në krejt gjonat, si në forcen. Mishi, gjonat që kanë ma shumë proteina, mishi bardh, mishi kuq, po me mishin e kuq jam dhe ma i lilt me tonë për fund që edhe ka kalori ma shumë, po edhe onë si ushimi jam i preferun. A ka në ushim që nuk e konsuman? Brumat nuk i du edhe shumë, po është një diçka që nuk pengojnë, edhe pse edhe mi konsumu, nuk më pengojnë se sporti i strongot me body fitness, me si buildingu që janë e këto tjirat, ka një dalim shumë të malë. Neve na duhet vetëm peshë edhe forcë. Kjo është të puna e strongot. Shkëlzena, të rego pak për rukëtimin të në qysh e njëse krejt këtë loj sporti? Po, mu i me thonë këtu që kjo ka të bajë më shumë e pjesë genetike. Nëse pjesë genetike nuk janë edhe shumë të lidhë me trupin që si fuqia e këto gjonat, nuk mund është me dalë një strogmeni sukses shumë. Se një pjesë, një 30% jashton forcën me ushtrimet me këto, po pjesë atjetër është genetike që e ki në trupë. Dhe unë e këto kam gjithë e vetja që e kam, dhe kam fillu prej fitnessit, nisi me më pëlqy puna e strongut dhe gjatë intervistav strongmanet njofë shumë që kanë botëror, se kjo sport në Amerikë, në shtetet e bashkuat Amerikës, në shmaj njoftën edhe atje praktikohet ma shumë, se të nanë Balkan, apo edhe në Evropë shumë pak, po të nanë Balkan zidomos hiqë, kjo është, dhe na jemi një pjesë shumë e vogël në Kosovë që merëm me këtë sport. Në cilin mund Shkëlzen ke fillu me ngrit pesha, dhe cila u konë pesha më madha atër që e ki ngrit? Pesha më madhe që kam ngrit ka qenë traktor, ka qenë nëfër 1.000 kila nëse nuk gabojmë, ashtu do tjetë, ka qenë një kamion nëse nuk gabojmë edhe këtu tash me peshën, ndikun në rrëthë 700 kg ka qenë. Gjithë nëse jemi të folë për punën e peshë me pjesën e konve, se tash të dalojnë si cila. Deadlifti ka të baj me tjetër lami, nuk ka të baj me pjesët e konve shumë. Ka të baj edhe me shpinën, ka të baj edhe me biceps, i ka gjitha pjesë. Te puna peshave si traktorin e kamionin që kemi ngrit, ka qenë pjesa e konve, kryesore, aja që është. Tani fillojnë edhe pjesë tjera, po shambull pjesë të shpinës që du të me qenë edhe ato shumë të forta, se kemi postu edhe video tjera që kemi të nalë makinën, kemi një video që është në mes dy kereve që kam hi, aja është një sfideron që shumë pak këto dhe strogmen shumë të njofë, shumë pak e kanë praktiku se është një shkas rëzikmi sa mund me pas pasoja fatale me një tardhme. Po, Shkëlzen do të thotë prej që ja ke njësë më marrë me këtë sport, e ki sfidu vetën me
makina, traktor, apo ka pas edhe diçka tjetër, ndaj objekt tjetër që e ke sfidu veten? Për momentin janë këto, për momentin janë këto, tash pranverë kemi me stinën që vjen, se zakonisht këto sfidat matrona i bajmë në pjesën kur t'ik sezona dimnit, sa atëherë është edhe trupi është ma i pregaditën, për se gjatë dimnit ushtrojmë ma shumë me peshe matrona, jemi me mas, jemi ma mirë, edhe sfidat matrona i bajmë, gjdo strogman i bajmë prej shkurtit marsit derin prill. Dhe garat botërore që janë, zakonisht mahën garat e forcës, mahën prill, në shumicën e shtetev. Dhe atëherë jemi në bisedime me disa strongman, me këshyrë me bëti shka lidhe dhe me një federatë, se kështë sporti unë nuk ka federatë, me bëti shka me federatën dhe me fillu garat e sportit mu majtë edhe në Kosovë dhe që me pas drejt me ardhe prej shtetev tjera të Balkanit me garu këtu. A ki kontakt të shkëllëzën me strongmena tjerë të Kosovës edhe një e kemi pas këtu në studio? Po, e kemi, është Bujar Mule, profesionalist, po e përshëndesmi Bujarin. Kemi kontakte me Elbasan Prenkën, Gazman Tafilaj, po të shne mui me thonë që vetëm këtatë katrit jemi që mirëm me këtë lamit sportit. A sfidoni njëni tjetërin? Jo, se është shkaku që nuk e sfidojmë për shkak që nuk jemi në peshat njëta. Bujarë është kategori tjetër, është dikon 140 kila nëse zgaboja, i garon mundët me garu me peshen e vetë. Unë e sfidoj dere në peshen 100 kila. Për momentin jam 90 kg, po dere 100 kg mui me garu. Në Amerikë që kam më ka orë ftesa për me marë pjesat je, jam dikon me 90 kila, me garus 90 kilovë që kam me garu. Kemi dikon 34 nëse nuk ga boj, pi 34 shtetev që garojmë. Dhe këtu të na është aja punët që thash jemi shumë pak, po a interesimi është i madhë i njerëzve, shikushmëria e këti sporti është shumë e madhe, dhe në minitarë në kemi pas kontakte me disa strogmen, dhe shqiptarë po dhe të huj kemi kontaktu që mu formu një federate këti sporti edhe me ka një sport ma i njohore për njerëzit, se dhe në publik kjo sport është pak tabu, është që nuk e njohin mirë, shpesh më komentojnë, thojnë po pse nuk shkon me garu, me pesha, me svidu vetin, po me kire, me këto. Janë peshat që nuk kanë limit. Ta shësi për shamon në fitness, deadliftin, shkojmë i ndot fitnesset që kam shku, kem shku dherin 300-380, ta shë nuk janë ato peshat që edukuate për qatë sport, edhe që kjo, është eci afermerit, në fitnesset në Kosovë nuk i kam po ato kërkon, unë kam shku në fitnesset tjera, edhe në Prizren, edhe në Prishtin, pjesë që na duhen për sportin e strongot nuk ka. Për ty fitnesset shumë të leta? Peshat e fitnesit nuk i bën hesap. Ta është, muj me thënë që nuk ka të bajnë me këtë sportin, dhe në kjo e lu në rolin e kësajna, se fitnesit janë shumë të mira, shumë fitnese moderne ka, po janë fitnese për me majtë një trupë, sa do shma letë, a për me sfidu me një sfid strongo, ta është, ta është du të më marrë me pesha pak ma primitive që për me arritë atë limitë. Para se më vazhdu me pytjet tjera të shumëta që i kemi për shkëllëzenin, ndjekim një storje që ka përgatit ekipa pas ditës për një ditë normale të shkëllëzenit. A i gati shkëllëzen? Po. Shkoj me storjen. Është njëri prej një numri të vogël të njerëzve në Kosovë të cilët e ushtrojnë këtë sport. Zgjohet në mëngjes dhe gjëja e parë që bën është të shkoj në fitness e t'i bëj ushtrimet. Pa dyshim se të ruash forcën që ke, duhet edhe të i rish gati. Këto janë fjalët e strongmanit shkëllëzën Sylaj nga qyteti Suarekës. Gjatë gjithkohës sa ka nisur këtë lloj sporti, ai ka ngritur pesha të ndryshme. Kur të ushtroj me fitnessin, si që cega më parë, peshat normale nuk do në shumë trana. Po, zakonisht për strongun, kur ushtrojmë, kur kemi pjesë për punën e garavë, zakonisht ushtrojmë me pesha primitive më shumë, si qumja gurve, ndalja makinavë, pesha primitive trana, si traktora, këto gjona tjera, ekzekutojmë jashtë fitnessit. Po, kur kemi të bajë zakonisht për trupin, për
Rutinën e përditshme, ushtroj me pesha të fitnessit, pesha normale, për me ndërtu një trup të bukur, një trup të mirë, mjaftojnë peshat si këto që janë fitness, si me maqina, me tegat, me këto gjatë. Por ai këtë sport e vazhdon edhe jashtë fitnessit. Gura të mëdhenj e të rënd, shtyrja e makinave dhe ndalja e tyre në një vend, por ajo që duket më interesante është edhe ngritja e makinës nga vendi, janë vetëm disa nga peshat që ai ka ngritur. Pesha ma modhe që kam ngrit ka qenë traktor, ofër 1300 kila nëse nuk gaboj, po tash për me kilat punon me gabu, se nuk e kemi malë, se dikush 800, dikush 700, dikush 1000, po traktori komplet i ka 1300, në pjesën e mrapa e kemi ngrit, po nuk e ditë është detalisht sa mundet me peshu, po prej pesha primitive teknikav që kemi pravu ka qenë traktori. Ajo shtuar të marë pjesë në një garë dhe tashmë është duke i bërë përgatitjet. Në këtë sport më ka arë një ftesë nga Shëda, në garat e Strongut, në 2020 me përfatësu vetën për dhe Kosovën si shtetë, nëse me smunëzort dhe me ushtrimet jemi të përgatitur shumë mirë, ftesën nuk e kemi refuzu, besoj që në 2020 besoj që do të marë mi pjesë. Gjatë gjithë kohës mundohet të gjej vendet të ndryshme të cilat janë të përshtatshme për ta ushtruar këtë sport. Shkelzen Sylaj ka thënë se kjo është gjëja që e bën me më shumë qejf. Rikthehemi në studio pas kësaj storie, shkelzen dita jote mbushur me aktivitete. Dita jam mbushur me aktivitete me gjona se unë jam edhe mbajtës i familjes, tashtë sporti nuk ka një përfitim edhe shumë të malë në Kosovë. Unë kam punoja në industrinë e drunit, kam një biznes tamin privat, dhe më do të edhe angazhim edhe i punës, po gjdo herë unë gjoj mundësien që mi qëndru sportit besnik edhe kam hinë këtë lami edhe mja dalë. Kjo është ajo që unë ja angazhoj vetën pak të ke puna e këti sporti, se është një sport shumë i rëndë, sa që si me pregatitit e ushqimit, si kosto e ushqimit është shumë e shtrajt, edhe janë gjona tjera, kështu që do të unë më konë shumë i përkushtun për nëse dush me pas një sukses. Shkelzena, fëll pak për i përmende disa ftesa që të kanë ardhë prej Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Më ka ardhë një ftesë prej një federate ma një ofra që është në Amerikë sporti strongman. Dhe ftesën e kam marrë 2 muaj para, po nuk e kam refuzu, por edhe nuk e kam të 100%, se një shumicë e njerëzve më kërkojnë datën, më kërkojnë, ajo kam u majtë në 2020 në prill, në mund më të prill, po tash nëse une jam me disa sponsorë, jemi në kontakte që kemi besedu, dhe nëse me sponsorët unë jam shumë mirë dhe kam një beneficion prej shtetit që me shku me përfacu Kosovën atje, unë atëherë do të shkoj. Janë kostët shumë të laja, janë gjitha shpenzimet, janë personalet që do të me i pagu vetë, edhe tash nëse me sponsorët tash edhe me njerës të shtetit këtyne që janë për sport, nëse muj me gjithë një gjutë për bashkët, unë atëherë du të përvacaj Kosovën në 2020 në nëmë më të prilë. Shkelzen deri në cilën pesh më ndonë mi sfidu vetën, në një të ardhme të afërt? Po, kjo, si që të zekë më parë, kjo shkonë edhe me kategorinë e peshës, unë gjitha peshët që kam bënë video dhe që kam thyë rekorde, se në rekorde të ja thejmi vetës kur nuk kemi me kanë me garu, këto janë krejtë që janë të i kalune nbi peshat sa une nuk trupi jam edhe peshe jam që nuk godzon mi ba ato. Tash me këshyr me gjuhën e sportit ato nuk lejohën një pjesë e madhe, peshat që i kam bo nuk lejohën mu banë se janë peshat mlaja për kilajën e trupit, po me një tardhme duke e rritë edhe kilajën tam, kilogramt, kam planin me rritë edhe pesha me sfidu edhe teknika matrana si që janë kamion 22 tonë, besoj
ardhën e pranverës tash kur të fillojnë puna e garave këtyre, është një përgatitje që kam një sfidë me bëmë një kamion 22 ton të tërheq. Po tërheqja e kësaj është ma letë, thuja dhe pse është peshëran, ma letë është si jo shumë e rrezikshme për shkak se nëse nuk mund, nuk ka nëjfar dëmtimi që mundet më të bo. Asi tash në pesha për shkak kur i dalish një makinës për para, apo hysht mes dy makinav, kjo është një pesh ma, është një, po do me thonë, jo një pesh, po është një diçka ma rrezikshme se lëndimet janë shumë të mbaja dhe kjo. Shkallëzën saki, për krajën familjare për më marrë me një sport tjil, ku cek edhe vetë është i vështirë dhe i rrezikshëm ku pas kohë? Po një sport kur e donë edhe, që donë me zamër edhe, që japish gjithë shka për atë sport, është një diçka që je e donë me emocion, e banë, dhe përkraja familjare është e mirë, si baba, si nona, kam përkrajën e ty në gjdo aspekt këti sporti, po dhe pak është edhe për ta nuk është shumë e letë, se rrezikimet janë të mëdhaja dhe kjo mund me ndiku pak, të ashtu nuk po jam edhe në atë shpirtin e ty në bashkë që shenë ndjenë ata me ditë, po për një prind kuptohet që nuk kur të sfidohesh me një diçka shumë tranë, kuptohet që është pak prekse edhe për ta. Po, është edhe një diçka, një emocion shumë i mirë kur ja dal një sfidës. E shkëlqen edhe një pyetje për fund, ngritja e gjithë këtyre peshave të rënda, a ka efekte anësore? Po lëmë anash rrezikun që mundesh mi has gjatë një sfide. Rrezikun e ka shumë të madh nëse nuk din me trajtu. Kjo, se janë do gjona që nëse nuk sigurohesh, se tash sigurina nuk muj me ba dhe shumë madhe, nuk ka sigurit hinsht me desh dy makina, nuk ka sigurit i dalesh një makinës 2.000 kubik apo 3.000 kubik për para, tash ta morë mi shemëll. Po nëse e marrësh në gjatë asaj sfide, e sfidojsh edhe trunin, e sfidojsh edhe psikisht edhe moralisht edhe me forcen, nuk mund më konë rëzik edhe te për i malë. Se lëndimet e këti sporti të kushtojnë me vjetë. Se mund më bënë këputja ligamente, mund më bënë shumë gjana që dvinë papritshme. Dhe këtë sport, pa mërë parësysë, cila do sfide këti sporti si të fillojsh me bënë, ti je e ki dikun rëzikën e ki 80% mas vete. Shkëllëzën, faleminderit për krejt detajet që sot. Faleminderit dhe për juve. Ishte knatësi. Faleminderit dhe për mu ishte knatësi që isha këtu në studio me ju. Shkojmë pak minuta marketing për të rikthyer me lidhjen direkte.